Koncerti 4 të stinës koncertore të orkestrës së Radiotelevizionit Shqiptar në katedralin e kishës ortodokse ka kujtuar notat e Mozartit të pavdekshëm, saktësisht koncertin e tij për piano dhe orkestër numër 23 në La Major, por edhe simfoni numër 4 opus 98 të Brahmsit dhe uverturën në mbretrinë e natyrës opus 91 të Dvorak. E si që ndodhë shpesh, Orkestra e Radiotelevizionit Shqiptar me natyrë ndërkombëtare prej dekadash, edhe këtë herë ka pasur drejtues të saj një dirigjent të huaj, dirigjentin maltez me rezidencë në Prag, Charles Olivieri Munro, dhe si pianist, rusi nga Shën Peterburgu, Peter Laul. Pianisti rus vjen për herë të katërt në Shqipëri dhe përveç se i pëlqen shumë vendi ynë, apo sepse muzika bashkon muzikantët dhe kombet, shprehet edhe kundër luftës që po zhvillohet në Ukrainë. It's a very interesting place. I am not first time here. Nuk është hera e parë këtu në Shqipëri me mua, por është hera e parë që luaj me këtë orkestër. Kam lidhje të mira me muzikantët shqiptar si Klajdi Araçi, Tedi Papavrami e shumë të tjerë që dinë vërtet të bëjnë muzikë. Në koncertin sot nuk ka qenë lehtë sepse Mozarti nuk është i lehtë dhe është e vështirë t'ia dalësh për një kohë të shkurtër, por gjithsesi është kënaqësi të luash. The music bring together all the people. Muzika bën bashkë njerëzit, muzikantët, edhe pse jetojmë në kohë të vështira lufte si ajo mes Rusisë dhe Ukrainës. Yes, it's a really difficult time morally and Po jetojmë kohë të vështira, e vështirë të gjesh anën e drejtë të duhur. I don't support this war. It's not my war. Anyways, por unë nuk e duroj dot të luftë. Nuk është lufta ime. Si muzikant jam kundër çdo lufte. Kam shumë të njohur miq muzikant në Ukrainë dhe ndjej dhimbje për ta nga kjo situatë. Nuk di ç'të them. Nuk di ç'të them më për çfarë po ndodh. Feel deep pain now because of this situation, of course. I have nothing to say more about it.